herën e fundit. I ka tralltu mas krejt pak kohë, të dalë për marrëveshjes që vetë ka arrit, e cila ka qenë se cili shkarkim i çfarëdo ministri të LDK-s në kabinet duhet të bëhet paraprakisht me njoftim të kryetarit të LDK-s. A ka qenë kështu? Se ka bu, i ka konvenu, e tashme i thonë LDK-sa, kjo s'ka kuptim. Ju ka pas bu mburoj, i ka tralltu, i ka përqesh, i ka përbuz. Normalisht se s'bashkëpunojnë me ta. Pra nuk po vjen mos bashkëpunimi me Kurtin, as si në një farë strategjie malicioze e ty në kundrejt ti, po si një leksion nga e kalumja afërt, që me këtë person të pabes nuk bashkëpunohet në kur farë forme, dhe as më tepër të bashkëpunohet për me vazhdu këtë qeverisjen edhe shkatrimin e matë të ishëm të shoqërisë. Po që që bën mu për shtypje? Qelal Sfesla, 30 minuta para se me fillu seanca, po kalën rrugës aty për me hiku vend, edhe pyetën gazetarë. Qa po bëhet, a i keni numrat e kështu? Urime tha, qeveria Kurti 3. Mendja e shëndosh, i thot vetit. Pse o ka thot kë urime, qeveria Kurti 3, tu i aludu që këta pas kanë me bo qeverin, po... E kom vidë? Hajde që jep na vidë. 18 që. Por herë ju huft Kurti 3. Por herë ju huft Kurti 3. Po lirim, mos po të ndodhë si me eksipon, mos të të thonë që tash. Jo, nga veç. Se kjo për mu është simptomatike. Kjo për mu është simptomatike. Mendja është shëndosh. I thot vetit, pse Qelal Sfesla o ka thot urime Kurti 3 të aludu që tashme këta kanë me po qeveri, kur veç gjys ore matutje, ka mu konfirmu që s'ka qeveri. Pra, qka e shten Qelal Sfeslën me rajt për diçka që demantohet mas 30 minutave. Dhe të e pas parasysh që për një politikan është jashtëzakonisht të rëndësishme mos me gënjy publikisht, e kjo e bën me qësi letësie, pa kokqarje, të buzqesh, pyetja shtrohet pse. Pse o vlla, pse po rren për diçka që ka me dalë mas 30 minutave. Se këtë që tash lajthitje. Njerë normal, që e ngon, ministrin, që e ka ndorë mbrojtjen e shtetit, tu i thonë visë 30 minuta para se me u demantu, tu qeni vetëdijshëm që ka me u demantu, edhe e thot kundër tënë, qka o kjo? A din qa kjo? Kjo është realiteti paralel të cilin, për vetë se jeton vetë dhe vendosha, dëshiron me jetu edhe një pjesë e popullit. Kjo është vazhdimësia të njëjtës kur ti në dokument i tregon njerit që ka vjedh, edhe ai visë thot, nuk kom vjedh. Na jemi zyrtarisht